Përshëndetje dhe mirë se erdhët në pjesën e dytë të ditarit. Do të jemi bashkë deri në orën 17 për të trajtuar një sër tematikash dhe çështjesh me të ftuarit tanë që ndërrojnë her pas here për të sjellë opinion gjithëpërfshirës të asaj çfarë ndodh me vendin. Çfarë ndodh me vendin sepse do të ndalemi tek turizmi, do të ndalemi tek diaspora, pa lënë pas sportin, por dhe zhvillimet kulturore në vend. E në plan të parë mbetet gjithmonë arsimi. E them këtë pasi shkollat shqiptare hapin dyert këtë të hënë. Për mira nxënës të arsimit para universitar. Së bashku me kënaqësinë e fillimit për vitin e ri shkollor, të shumta janë problemet dhe debatet që janë në fakt të pranishme në çdo nisje të re. Arsimi mbetet një nga temat më të debatuara në vend, por edhe që ngjall shumë interes. Detajet i mësojmë në vijim teksa mirë pres në studio zonjën Nina Guga, zëvendës ministre e arsimit për të folur së bashku. Faleminderit që jeni me ne zonja Guga. Faleminderit për ftesën. Si gjen bankat 28.000 nxënësit të rinj që vinë të ulen të hënën? Atëre, pra, ditën e hënë më 9 shtator, gjithë nxënësit fillojnë ditën e parë të shkollës, që është një ditë event për ta. Janë 350.000 nxënës që do të fillojnë mësimin në datën 9 shtator, nga të cilët 28.000 janë ata që do të ulen për herë të parë në bankat e shkollës, pra që i takojnë nxënësve të klasës së parë. Është një ditë shumë festive, emocionuese për të gjithë, për vetë nxënësit, për mësuesit, për prindrit, për gjithë komunitetin dhe vetë dhe ne si politikëbërës të Ministrisë së Arsimit që duam që edhe këtë vit të shpalosim risit tona në drejtim të transformimit të sistemit arsimor, drejt një infrastrukture më të mirë shkollore, drejt përmirësimit të tekseve me një kurrikul më të përmirësuar, drejt rritjes së figurës dhe dinjitetit të mësuesve, të gjitha këto për të pasur një rritje cilësore të sistemit arsimor, duke përfshirë këtu të gjithë nxënësit, duke përfshirë vetë mësuesit dhe duke siguruar nxënësve një mirëqenie shumë të mirë me kushte optimale në përshkolla. Mësimdhënia bazohet së pari tek atmosfera që krijohet në ambientet shkollore, pa harruar edhe tekstet që përbëjnë kurrikulat respektive. A jemi në rrugën e duhur duke marrë për bazë diskutimet e viteve të fundit për një abetare që nuk qëndronte në metodik, apo në libra të tjerë që gjatë ditëve të fundit janë kthyer edhe në shkas për sharje apo lidhje me sisteme të tjera që në kopertinën e tyre? Atëre, tekstet është një nga politika tona arsimore që ne i sigurojmë çdo nxënësi, që jo vetëm ditën e parë të shkollës, po në vazhdimësi ai të ketë tekstet për të gjitha lëndët. Kështu që për 238.000 nxënës kemi një paketë falas nga klasa e parë në klasën e 9 dhe për 12.000 nxënës të tjerë kemi përsëri për 16 kategori me të drejtë përdorimi janë pjesa e arsimit bazë. Pra, 1-9, 1-3 është me një të drejtë përdorimi, ndërsa 1-9 është me këthim, po që hap pas hapi dhe ato do të shkojnë drejt përdorimit një herësh. Por e kisha fjallën të 16 kategorit të tjera të nxënësve të shkollave të mesme, të cilat edhe ata i fitojnë librat falas. Tani procesi i tekseve shkollore është një proces që ne e kemi në vijimësi të punës sonë, sepse thash edhe është edhe një nga drejtimet dhe politikat e transformimit sistemit arsimor, rishikimi i teksteve, i kurrikulave të tyre. Por tekstet që ne kemi në përdorim janë tekstet të certifikuara, të kaluara nga komisionet të vlerësimit të teksteve, me kriteret të përcaktuara, të cilat pa tjetër janë tekstet të cilat janë në përdorim, nga mësusit, nga nxënësit, nga prindrit, çdo vreti ardhur nga këta ne kemi të drejt ta ri shikojmë në vitin tjetër, sepse çdo vit marim dhe i certifikojmë tekstet edhe mbi bazën e vretjeve që ndodhin, bëjmë këtë të ditur shpive botuse cilat i reflektojnë ato, dhe kjo është ecuria e teksteve tona në këtë periud. Niveli i mësuesve ndërko, vjen në përmirësim? Çfarë po bëhet në këtë kuadër? Atëre, si që thash, fokus ne kemi mësusin. Dinjitetin e tyre, pa tjetër figurën e mësusit, e cila lidhet edhe me incentivimet që ne i bëjmë mësusit për të pasur dhe ata një komoditet në punën e tyre dhe për të pasur rezultate cilësore. Kështu që në këtë vitin që kaloi dhe në vazhdimësi,
aplikuam një program kombëtar të trajnimit dhe zhvillimit profesional të mësuesve, të cilët trajnohen me metodat më të mira të mësimdhënies, kryesisht në degët në lëndët e STEM-it të teknologjisë e informacionit dhe të gjuhës shqipe, një program kombëtar i cili do të vazhdojë dhe si vjet, dhe në këtë fokus ne kemi në, domethënë, si qëllim që të rritet cilësia e njohurive dhe mësimdhënies dhe metodologjia e tyre për të transmetuar dije shumë të mira nxënësve. Nga ana tjetër, po këtë vit ne kemi ne kemi ndryshuar edhe kornizën e kualifikimit të mësuesve. Siç e dini, mësuesët kualifikohen sipas shkallës së vjetërsisë dhe sipas shkallës së vjetërsisë ata marrin titullin përkatës, si nga mësues i kualifikuar, mësues specialist dhe mësues mjeshtër. Dhe pikërisht edhe në këtë drejtim kemi rritje të shpërblimit të tyre në mënyrë që pikërisht të incentivojnë edhe më shumë për punën e tyre. Janë patjetër procese të cilat do të vazhdojnë. Do të vazhdojnë sepse ne duam të arrim standardet ashtu sikurse edhe në vendet e tjera mësuesët të jenë dinjitoz në punën e tyre. Armata e mësuesve ka general në të, ka major në të, i referohem këtu brezit të vjetër që ka dalë në pension dhe dëshiron të vazhdojë të jetë në punë. Ne patjetër që i vlerësojmë dhe i kemi, si thua, njerëz të nderit, ata mësues të cilët me kontributin e tyre kanë lënë gjurmë në sistemin arsimor dhe patjetër ata janë pjesë këshillimore e punës sonë. Çfarë ndodh ndërkohë me ata që vinë rishtas në sistemin arsimor? Si manaxhoni prurjet e reja, por njëkohësisht si shpërndani ato në vendet ku ka më shumë nevojë për arsimin? Atëre, ne bëjmë kujdes, sidomos tash në fillim të vitit shkollor, domethënë ditën e parë të shkollës, që asnjë nxënës, asnjë klasë mos të mbetet pa mësuesin përkatës. Jo vetëm mësuesin lëndor, jo vetëm mësuesin kujdestar, por edhe mësuesin ndihmës, sepse kemi dhe një target nxënësish me aftësi të ndryshme, të cilët kanë nevojë për një mësues ndihmës. Por jo vetëm me këto, por edhe me punonjësit psikosocial të atashuar në përshkolla, me oficerët e sigurisë në përshkolla për të siguruar pra një, jo vetëm një mbarvajtje shumë të mirë të procesit mësimor, që çdo nxënës të bëjë mësim me mësuesët përkatës, por dhe për të siguruar një klim shumë të mirë të sigurisë nxënësve në shkollë. Sigurisht ju e dini që funksionon për emërimin e mësuesve, funksionon portali mësues për Shqipërinë dhe ne hap pas hapi ndjekim gjithë renditjen sipas rregullave të këtij portali për emërimin e mësuesve. Si paraqitet shkolla shqipe me laboratorët? Neve na është paraqitur si ankesë her pas here nga ekspertë arsimit që nuk ka laborator mjaftueshëm për nxënësit. Atë, siç ju thash, ne jemi në një transformim të dhe një nga drejtimet kryesore është pikërisht edhe pajisja e shkollave me laboratore. Kur fola për investime gati 100 objekte arsimore, duke përfshirë këtu edhe laboratorët, edhe mjetet didaktike, edhe palestrat, edhe terrenet sportive, janë pjesë e investimeve që ne ofrojmë për shkolla. Dhe një nga këto element kryesor që lidhet me punën e mësimdhënies dhe me cilësinë, por dhe me aftësitë që duhet të marrin nxënësit nëpërmjet anës praktike të çdo lënde, janë laboratorët. Ne kemi në përshkolla laboratorët e shkencave të natyrës, kimi, fizik, biologji, të cilat do të pasurohen edhe në këtë vit me fondet që kemi vënë akorduar, ato do të pasurohen edhe më tej. Dhe përveç kësaj, në drejtim të digitalizimit, ne kemi një projekt të nisur tashmë. Në këtë moment që flasim, ne kemi 300 shkolla me smart labet, të cilat fillojnë që nga klasa e parë me programin e kodimit dhe do të vazhdojnë pasaj edhe me lëndën e teknologjisë e informacionit, e cila është futur që në arsimin bazë në shkollat tona. Dhe për më tej pasaj, sigurisht që